Ekspozitat janë prezantimi i krimtarisë me publikun. Sa më shumë krimtari, aq më shumë prezantime. Hapi i parë është nisja, është fillimi i një rrugëtimi artistik që çdo moment e shënjon në ekspozitën e parë personale. Kjo ka shtyrë dhe Rudolf Faja, piktorin e ri nga Durrësi, që ekspozitën e tij personale ta quaj hapi i parë. E kam quajtur hapi i parë pasi është hera e parë për mua që hap një ekspozitë personale. Kam marrë pjesë patjetër në ekspozita kolektive qoftë brenda dhe jashtë vendit. Për mu është si hapi i parë, për mu është hapi nga më të rëndësishmit, pasi çdo lloj rruge, sado e gjatë ose e shkurtër, fillon me një hap, domethënë, dhe për mu kjo është hedhja e parë e këmbës, është realisht hapi i parë për mu në karrierë. Në përmjet artit të ti, se realist dhe kompozues, Faja thot se ka sjell pakës nga jeta e përditshme në përmjet pikturave të ti. Gjitha pikturat që kam sjell, jam mundu që sjell ato aspekte jetës përditshme, edhe subjektet, edhe motivet vinë nga jeta përditshme, për shembull njerëz që punojnë tokën e tyre, një grua që qep që në atë rast është nana ime, një bisedë ngrohtë familjare, një motra që thjesht është ulur në divan, peisazhe po ashtu, momente ditës. Këto momente të vështira që po kalojmë të gjithë, me qëndrime të gjata në shtëpi, duket se për artistët vlejnë më shumë për krimtarinë, dhe kjo periudhë izolimi ka rezultuar e tillë dhe për artistin e ri. I kam realizuar gjatë këtij viti, sidomos gjatë periudhës izolimit, në thonjza, domethënë izolimit për në përgjithësi, po për mua ka qenë një periudhë që më ka dhënë kohën për të punuar sikur më parë, domethënë një hapësirë për të punuar siç që besoj që është vështirë të gjendet përsëri. Nëpërmjet artit të pikturës, Faja synon që sado pak në këtë fund viti të sjell emocione tek publiku dërsak. Qesh me miqtë e mi, pasi si sot një vit hapëm një ekspozitë kolektive, por qelloj mbas tërmetit, një muaj mbas tërmetit, me biles më pak si një muaj, ndërsa tani është në këtë periudhë edhe më tepër të pakëndshme se sa e veshme. Por me gjithatë, unë vendosa të hapë pikërisht në këtë periudhë para festave të fund vitit, si dhe pothuajse drejt fundit kësaj situate, duke dhënë kontributin tim për të ngrohur sa do pak zemrat e njerëzve. Në përmjet një larmi ngjyrash, në peisazhe, sa të thjeshta dhe kompozuese, në një larmi ngjyrash dhe formash, ekspozita hapi i parë vjen për publikun si një kartolind urimi për festat në galerin Nikolet Vasia në Durrës.